Në Kongresin e Socialdemokratëve Gjerman në Berlin, Edi Rama unë dalë të klargimi të rinve shqiptarë duke theksuar se arsye e largimi të tyre është qasja e kufizuar në sistemin e Europian të arsimit lartë. Ne nuk kemi vëndet të pasura dhe po shojmë të rinë më të mirë që largohen sepse nuk kemi të njëtë qasje në sistemin e Europian të arsimit lartë, që do të thotë se universitetet tona nuk mund të kryojnë sinergjin e kryuar në rukëtimin e përbashkët në universitetet e Unionit Europian. Nga ana tjetër, shohim se dhe ata që i paguajnë me paratë taksapaguzëve tan, që bëhen mjek dhe infermier, merren më me njëherë nga Gjermania, nuk duket e drejtë dhe nuk duket solidaritet e europian, që nga njëra anë të shohësh universitetet të rinë të tu, të vëndit tënë, të lijen njarë sistemi duke u larguar nga vëndit sepse duan të bëhen pjesë e këti sistemi dhe me shumë të drejt dhe nga ana tjetër të shojmë kraun ton të kualifikuar të punës që meret nga tregu Europian. Natyrisht e kuptoj që është tregu, por kjo duhet ketë një farësoj e kulibri, me një loj solidariteti në kuptimin që vëndet tona duhet të marrë një diçka në këmbim. Pra nëse nuk ka Gjerman të që duhet në bëndin fermier, jemi të lumë të rëtë ndimojmë, por kështu duhet ndimojmi. Nuk mund të funksionoj vetëm në njërin një ka. Ka disa temat të tila të cilat duhet të rajtuar dhe unë shpresoj që kuj komuniteti ri politikë e Europian nuk është a i djathi delikati fund në francesë për të shmangur pjatën kryesore.